Mirë se ardhët shok, unë Graniti, ose djena këthy me epizodën e 3, Just Cause 3, 2 epizodat e fora, janë kohën shumë sukseshme, 2 ati kanë bo ma shumë se 20.000 views, video e por për një dit e gjyëtës e 2, video e 2 ti ka bo për 24 orë, që fanderi shumë, edhe kina bo minimi e 500 lojë kanë 2 videot, arsyja pse djetë, s'kum postu heq ashtë një video, ashtë që jo që jam smut, po mu kam blofu hund, kështë që nashta... Nështë ta më një më një dhe gjatë vidit të grej hundë, po prapë se prapë dhëtë me bo një video. Qysh përshirë një dja më jena të një ven me lullet kuqe. Okej, okay, tash kë jena të desh me bo t'i shka këgja interesant. Sa të ndita më ka shku të bo. Edhe isho las bëj edhe në video që shto. Opa, hajde që të dikon është një farsenish për lypëm. Sot kina me bo një easter egg edhe kina me bo... Përveç një easter egg, kina me bo dhe një mision. Taj në video të arshme, kina me bo dhe plët dhe senet 3-a, i kum ble dhe kit DLC-a të lojës, do më thonë kit misionat ekstra dhe senet ekstra që i ko që du të me pagu ma shumë, se sa so kushtan loja normal, i kum ble, edhe kina me bo krejt ato. Qa dje ma qëtë, i në orë të kryveni, është një ormë. Opa, u bo na krye maldi, jam qërma një kryt. Dy herë matë malë se trupi vish kryt mu ka bo. E kena morë një orë me ekstra, orë ma thirët, nuk kom kujtojt e emri ormës, a mo qëto veni me morë, për juve që e keni lojnë është të dani me orë, veni është që qëto, qërë në hortën, që kuj ishë li knej, edhe veç afroni qëto. Nese, po besaj plët për juve se kanë qëto që s'ju interesant. Gjem që kuj tipi qëto, okej, që kuj tipi qëto e pas ka kryt ka gjatë malë, ashtu kështo. A mo, për mi thonë këti na krye malë, do të me gjuh një herë qështo. Kërë janë i krytë jam, sërë të rogu ju rritë të krytë. O, ka dalë, pëta me ronë në krytë, që kur të athaj krytë e shkollë të tash. E që të shëndollë tash djemë, me moru një ormë tjetër, ormë për i me, edhe me rogu në krytë. Jo, jo, pritë, se s'po ndollë, që di. A që djemë, që që shë e mon krytë, që ashe ko krytë e malë e mon nairë. Pësa ka ndollë bashmirë, shëndollë, që tash e provojnë aprapë, nëse kanë qysh me nëzirë këtë ormën që veç kojnë atë gjenë në njeri tjetër. Loja të rënë që shka ko, o që ko ka një kësë është në që rrinë manastira, që rrinë për rrinë to. O, krytë e ma, ju ka po krytë qërë. O, sta fërë, ti shko një orë që shtë fërime, ta është dhja me gjujna. Ha, që, shkaj, jihu, shkaj për honë, shka në atje rrinë manastirë të honës. Okej, ta është në gjërë edhe njëherë që atë ormën, ti arritë në krytë dhe këtina. Për të shtori të abëm një arriti, shola së në flugu taj. Ty femna, u shtore, me kryt ma të malë në botë. Ata roku një qitë herë, ma shumë së pëbaj, ka qka qko ka maksimumi. Ta shë roku në bolë, pa lidhe, po ko pak problem, loja. Po do të me mytë krejtë në të këtë përmja njës me fluturu, që e kësherë në djemë. Shumë interesant, sa një mirë që kanë shtu, me qëti pak me kesh. Shto që, po vazhdojnë atjem, që ta shdo na me ngrej pak unë. Edhe më sarëni me bo hashtag granit qëroni. Se që shu të tash i kam pun të kesh pak me hun qdo dit. Edhe që kja është ashtu pëse s'kena mujt me bo live stream. Nej se i pori nga ka dështu para se më smuon. Se nuk i bëj ke interneti alfajetit. Po i dyti s'kena mujt shkoku i qësoj ashtu e me bo. Ta është djem mënë me bo një mision. Mënë me bo që ose keni qef ma shumë që është në easter eggs. Koha lot që në tjera sekrete do më në të lojës. Që që i bojnë ato, tash po shkojnë ame mision. Shkojnë. Para se mja njës me mision, djem vesh po du me bo një diçka që ja okun përmen ma herët. Që këtë djem është diktatori i këtujt e keni po në video në fundit. S'kom kujtoj të emri pja harroj gjithë. Edhe ju këmë thonë që mënë me bo gjithë shka me to. Qëllimi është mja prish statujen. Se kjo e ko një qëta qytet të vogël këti venit. E ko ka një statuj të vetën. Edhe dhe mëndo do të me shku mja prish. Për me shliru që atë ven do të mja prish. Përsheni, mënë me kop, mënë me gjumë me bazuk, mënë me po gjithë shka. Qa ka me provuën me bo është me shtimi arros kjo shublok vetit, që fse na del mirë, ka me konë shumë interesant. Ajde, pjanë gjithë në ty, zupa, të foqja. Nuk e dija mënë më tri të provaj, nuk e dija i kam qelë në tri. A, jo, vishë dy tjam. Hajde, përshkojna, 3, 2, 1. Aaaa, të shtoj tjem! Nuk mujt të mja hi shuplok vetit, hajte brojnë ata shumështime buth të upër me kryt e malë që e paska. Okej, njo, edhe njo tjetër. Nësi shuplok që mojtë të mbilet e buth të upër. Pum pum, ju thy kryt, ku e ko kryt e malë, qërë janit jam kryt. A, faceri që i ka ke kohë, na, hajte këto me mu. A, mënëm që atje pësh me në gjitë, po.
Ajde, shkatha i kryt, të ma shem. Po, e s'po vend, për që nga nduna me kop, s'po di ku me kop. Ajde dhe ma nejte, po fejnë ashtë. Jepi, ja ku mësui kryt për shdët që. Uhu, kryt e fort, gurja. Nëjse t'jen, ta shkojnë a me misionin. Shkojnë. O, kalla, alo, shkalle. A, pa, pa, që apo këtën mira, bravo, bravo, bravo. Kam së mërë me këtë i pështë? Që dje ma që të fillan misioni është që ka Lushi, Mario ka emrin këtë po një tha ma Lush që që shten e kolla atmosferin. Që keni nevoj mi orë na i kush në dorsht ma, veç të rënja Lushin edhe vjen vend e kolla atmosferin, a? Po ma qënë mollin djemë si kur te Arifik Meti te Osamir, krejti njejt që kë. Nuk kam na i fashnoj për me afru mangat, amo nështë akur të editaj i qëfse mu i afruj. Aja tash djema pjo të regoj që shumë misioni, misioni është me shku me gjithë një kartë të ushtris, jo helikopter edhe jo diçka tjetër edhe jo tank po, qëto dyja zba me kom, po i ushtris, o lidhje qa tjetër, me që të qaj Mario, të Arifik Meti, Alushi. Okej, tash djema për vjedhëm, qëtymve njerëshve dhëtë mjën vjedhë, kalaj është mjën vjedhë, po puna që kur i mës këta, i thirrin telefonat a shokët e tyme dhe bot ma kalablak. Falni që shqit vetë jo s'po mëj me full shëm shëm, po jo që s'po mëj me full, për nështë ta që po të një të zoni keq, për që që të regova në fillim, mu kam do pëllun. Okej, që t'ja me thirrin telefonat a shkan ma a shokët e vetë, pe i kom se sa me në cidin. Ta që kena rrit kryt ato në fillim, nga ka dol kryt jashtë, s'po na në cak në gjep kryt, që kja me pos kryt e mal, ta mën kry e mal. Hajde këtu, o, kjo du të marrë me mu, edhe në dhët në i, me shku diri të roa shkele a kapim ish ato. Du të me shku diri të një venë, me luftu që shtë ka gja interesant, po nuk është prej senë në mas interesant, i kështë që prej të një vetë është shumë ma interesant se kja, kur të më kallan që këfar i ftaftja që më i thonë. Edhe që që këmë thonë e më bleti jelësin, kini me po dhe senë e treja, që është një farë seni që në lejan me fluturu në stop, është një misjan, jo misjan, po është një DLC që është ekstra veç për uj, dhe më thonë ma një e kështë, misioni është nuj, edhe tjetëri është najrë, është një farë si bazë e najrë. Disë pibja me luftu me kërkan dhe gëtë, a që ku erdhe në ta pisat, sërë në krytë ku në ka dalë. U e ka dalë për në rro krytë me orë. Ajde, edhe 500 metra në kanë vetë, 500 metra të lojë, se kështu i bjerë ma shëmë, po që është të pëllogaritë. Gjuje, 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 gjuje pisin. Po Arifik Met këthe u gjuje. Që vishë posilë dhe si hotë, sënës bënë. Okej, që të dhëtë me orë, dhëtë 27 sekunda në pas kanë vetë, po në vishë më rejtëm. Okej, dhëtë me mytë që ta pisat. Gjuje, gjuje, gjuje. A që janë nisi me gjuje. Nisë që mëre gjuje që ako. Ja mund jam vishë roferi s'moj me gjujt. Dhe sa ti mytëm qëta. Gjuj mëre që ako. Okej, mira, mirë të i mytëm. Kaja, bravo, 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 hajde. Mytë edhe qëta 3-4. U për i shtrem, dalë vetë i gjujëm. U e pas në kitë ormen që ja u rritë krytë. Ma ka këthi shpinën bisi. Okej, mytëm. Qëre kja që ja kom rritë krytë, apo njësët për honë. Kret. Jesë për rritë ka krytë kur për deka mu. Po besaj që i kena mytë krejt, ta është vjen i farë loading screen-i, edhe më në me vazhdu. Po misioni vazhdanë është ma interesant bëhët. Okej, qërna një djemë kryta, sasa gjithë sa e kërrit në ka bovish kryt. Okej, u jakë shpejt këso herë loading screen-i, zakonisht vanën. O këtë plokun e ko emrin anti-thikara, emrë palidhje. Si me kon grek, grek t'i kanë të farë emrë palidhje. Gotë. Nuk e di që a ka na vetë sa me rëndësi për shtyna. Që e djema tash do të me vazhdu me misjan. Okej, tash është pjesja interesant. Për shirëni kë Arifik Meti jo ka jetë përpora, po e kena dhe një shok me helikopter. E unë duna mi përqel këta deri në fund, por neve na dolin përpora plët pësësh me gjipa, me helikoptera, na vinë me gjithë shka. Oka që a zërë misjoni, po prapë se prapë, po vesej kena me kalu. Masë jo veç e kom kry një a dy herë e kom kry. Dujere kom inqizu që të vetë, dujere kom fri se që është nuk më ka dollë t'i qka njerë shma ka inqizu mirë, njëherë ka dollë zoni shumë të bozhurëm. Okej, po vazhdojna që është të zhvijt t'a pitë.
E kam edhe që... Jo, se pas kam marrë halokër. Nëse ka... Qërë edhe, vish me mytë shoferin që qaj ndodhë që ta shkerën. O! Oh, qare na na qaj najrë. Qëta ko pa lidhje. Nëse ka të nëzo kjerën tonë. Të nëzo arifik mejtin. Ta shi aje ku krytë. Nga kam bo kalla blakë, po së kena qa me bo. Spo në lenë, në zdi që shmoj me zvoglu krytë a fe. Po arë të lëva. Spo në lenë krytë e ti në sen me po. Hashtag granit qironi edhe hashtag kremolli. Qëta dy hashtag a keni përstat. Mos më ankani që s'kyll gjej. Okej, tash djema do t'me shkuone. Me që aktivizdu që to që gjumë raketa. Qa do përpora. Amo do t'me bo shpejt. Oh, më kam plagos. Kur t'lagosin shumë bot që të pangjyra. Ik. Nuk mëj me që aktivizu njerë pa e mytë krejt që ta. Se vish një plëmë ma jep, ma prish atë farë. Upu, barok snajpi, po shak di. Që kjo është e ko pancirin ma të fort, a ma zarë me mytë. Që që shja rrit a kryt. Aaaa, tashe. E shku një pisin. Okej, okay, mytë a krejt, tash mëj me që aktivizu. Se kjo gjumë raketa në kishë bo... Da kishë bo tuk me i herë. Ok, tash vjen. Tash ju tregajt, mos kina menej të arifik mejti, kina me bodi qka më ndryshe. Po shkojna te... Te kjo tipi në alt. Edhe kësore, pej pushti, që qështu të nejt, si Spider-Man-i, kina me i gjujt. Ok, a kam kësesh në pasna edhe... Kësesh që gjumë rak... Jo raketa, zdia janë raketa, nështë janë raketa, nështë ta granota. A te testojna. Uuuu, sa fart, kësesh që i gjumë ka 5, a gjosht. O, që a gjujta ka vimisht. Uhu! Ma, mësë që afrën nga qështë. Cashin nuk i kam morën të shumë të mira. I kam një shotgun që s'kryjnë bunë këtë rasten. Se pejlorë të i shotgunin nuk i kopë. E kam to që javrrit kryt. Javrrit i kryt pak. Uuu, që shpe i kopë krejt sa furt. Orë me e furt që kja. Po nuk kam shumë e gjujt. A më mirë, po më e ruj me të shatë shato. Vishal 2 nga kanë metë. Peshen e djemë, helikopterin që ku jom kopë. Ka bova që se mësova dhe metodin që isha me zvoglu krytë. Nështë ta do të vish me gju ormën. Okej, okay, tash prap do na me vod një këtë insen. Me që aktivizu një asëshne. Okej, okay, shkojna. Qërë në qaj bëjshti. U, shkelëm. Ma, e kam këtë. O, së pas në kuma mu këto. Ja u rriti krytë pisa. Kada du na mu këthuj me morë nëj orma me bo nëj gjithi se kesh i kam punë. Së përti ku me gjithë një ormë. Vish me gjumë ato që gjumë raketa. Pret një pisa, pret një qërja u kryt. A di qa jo bajt janë? I rejhi, shkel ma i rejhi, jam grusht, a di qka qatë mëj. Dish mo, bravo! Ok, jam mëra ormën, tash kam në shotgun pluma, jam mëra plumën. Mo, kesh i kina punë, kesh. Ik, granit. Ok, i kam të këtë pak, dhe i sa të nau klejën gjyrat, nau klejën gjyrat njëra puna. Ok, ti me shta dy pisa, edhe në mu isham jam mërë dhe pluma. Okej, okay, elshaj një orm tuk, edhe bume. Në më njës me orm shumë të lata. Okay, mira, që ti kena boka gjatë dhe pluma më dakat. 230, mira që tash. Edhe që të bume një qëtën që ose më e marë. Po më isha veç pas në full. Që e që aktivizu më dhe raketën e dytë jem. O, në ka orë helikopteri. O, tinka! Keq i kena pun. E pse tinka që bo... Wow! Kadal, vish një sekund, Mo! E myta unë e Marion! Arifik mejti, nej se qëto nga këthen me i herë, kështu që së kesh. Qa djema nga këthej bashkë me i herë qëto ku hopëm, kështu që së kesh, se gabove e myta une shokun tonë me raket. Ok, tash po këthej nga petë e kuja Roni, që kështu ma mirë me nejtë në helikopter. Ok, diko që kanë në gjuhën, s'kanë me gjuhë dhe për shëmë. Ku ku ja qova komës ti? Ku po i ka pesë? Mja umyt shoferin këtë kjerë rëtullu, që është e kovet automatik lo, ja? Po e shumë zërë me gju me raketa se për rrugë për shokën tonë.
që ndodhe, ku shka e mare, ku, ku e farë glishi. Beta 5, që, që jam të bod, jam i deskan, një plëm tjesh, pjau jepi, ata vishë për po fletëroj. Pa, në ka orë për në gjithë në helikopteri. Që kë? A ka pluma, a ka pluma. Yes! E kolla helikopterin, as nuk u daka njerë. Okej, okay, Zeno dhe Mario, këshërën i këto nalë, që të duna me mësë mi argju që të dverdat. Okej, okay, duna me që aktivizu dhe një tjetër në ashta, ose u kryjë që të, s'jam i sigur. Na, tash jenë shok të tonë, tash në mbrojnë edhe këta mira. Vish dhe të pak me luftu me jek, qëta kala blokën. Do, s'pas në pluma në to. Kam bume. S'pas në raketa dhe ishta më thonë. Okej. Okay. Gjoj. Qa du na me po tjetër? Qa dja me krym do këtë misionin? Shkaja dhe këtë mision që helikopteri i Zenos. Ati shoko ton që nga ka një mu pej snolti. U ka mision ka gjaj mirë shë maks janë. Edhe pse hopëm njerë s'pri që puma si e ku mytë shoko nga pimesht. Po, mision i mirë. Qa si ju ka pinë qytë janë, mund si shme bo shumë like. Leni komente shumë video ma të mira se që kjo kanë me ordë. Se në këtos ku mujtë me i botës të me që akum desht. Po i pojnë edhe më thonë tjere her. Edhe mundësisht sa ma shumë like, sa ma shumë komente, hashtagat. Shqiemi të nashme. Tëng.